Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Listat paraprake të zgjedhësve për zgjedhjet vendore të 21 qershorit janë shpallur prej ditësh, ndërkohë që njerëzit duhet i kontrollojnë ato për të parë nëse kanë apo jo emrin e përfshirë në ato lista, apo edhe për të parë nëse ka ndonjë gabim në të dhënat personale. Televizioni Adrianet përmes një numri intervistash të kryera në rrugët e qytetit ka zbuluar se dursakët janë të vetëdijshëm për listat e zgjedhësve që janë shpallur dhe për detyrimin civil që ato kanë për të verifikuar gjendjen e tyre në to, ndonse jo të gjithë kanë kryer një veprim të tillë. Prej një muaji në të gjitha njësitë e qeverisjes vendore të Bashkisë së Durrësit janë shpallur listat paraprake të zgjedhësve për zgjedhjet lokale të 21 qershorit. Pas shpalljes së ekstraktit të parë të listës së zgjedhësve, brenda javës pranë çdo njësie të qeverisjes vendore shpallet ekstrakti i dytë i këtyre listave, duke pasqyruar të gjitha ndryshimet eventuale të zgjedhësve në këto lista, të cilat do të marrin formë përfundimtare vetëm 45 ditë përpara ditës së zgjedhjeve për kreun e ri të bashkisë. Po sa të interesuar janë qytetarët dursak për të verifikuar emrat e tyre në listat paraprake të zgjedhësve. Lidhur me këtë, Adrianet ka kryer një mini sondazh me disa qytetarë dursak të pyetur pranë njërës prej njësive administrative të bashkisë. Sa interesuar jeni për t'i parë listat paraprake të zgjedhësve? Absolutisht ish pare, nuk na shkon në përmend për çështjen e listave. Mendjen e kemi ke puna dhe punësim s'ka. Këtë kërkojmë. Kurse për listat as nuk na shkon mendja pare. Nuk jeni interesuar të votoni? Ish pare, për çështjen e votimit as nuk na vjen në përmend. Voto her pas here, kam e voto më përpara. Voto një nën pal, voto palën tjetër, po i njëjti sport. Pa punë, pa punë. Dhe vetëm punë, asgjë tjetër. U si qytetar jemi interesuar për listat e zgjedhjeve për pushtetit lokal. Vetëm të pati parasysh një vërtetë që mos bë si vitet e tjera, që të qenë banuesi X lagjen për disa vitesh, lagje 7 ose 8, emri ekziston në lagjen tjetër. Mund si kjo gjë të korrigjohet. Për mendimin tim, them që njerëzit që marrin banesa të reja, faktikisht ai mund të jetë lagje 7, ka shkuar lagje 12. Mos të bëhet regjistrimi i pasurisë pa bërë certifikat në lagjës i tjetë zëgjë normale për punën. Ju e kini kontroluar konkretisht emrin këtë herë, kishtë të emrin listë? Fati kishtë se kam të rëllu se ne njerët jemi në qikit diferent. Pra të rështë jemi të interesuar për t'i parë, nëse kemi apo se kemi listë, me qëllim jetë marim pjesë. Kishtë të emrin listë? A, koma tani nuk jemi interesuar të shi, dhe tani se jemi të interesuar. Gjithmonë kontrollojmë qenien tonë të regjistruar ose jo. E kishit emrin? Po, po, po. E kishit. Shumë të interesuar, ta shi që të shkojtë marit pun, do të kontrolo listës gjë emrin tim. E interesuar dhe të shofim me emrin aty në listë që të votojmë gjithë. Po ne emi të interesum, se dumë të dim kush do në vi kërëtar bashkije. E kini kontroluar emrin në listën e zgjedhëve? Jo, akoma jo. Akoma jo, se asa është herët. Trafiku i rënduar me të cilin qytetarët dursak përballen çdo mëngjes, çdo drekë dhe çdo mbrëmje është i dëmshëm jo vetëm për ekonomitë e familjeve të tyre, pasi shpenzojnë më shumë karburant, kohë dhe amortizim mjeti, por për fat të keq është i dëmshëm edhe për atë që nuk ka çmim, shëndetin e njerëzit. Është e provuar shkencërisht se sa më gjatë jetë radha e makinave në një qytet, aq më shumë gazra dhe grimca pluhuri helmues emetohen në ajër. Në këto moment, Durrësi renditet ndër qytetet ku cilësia e ajrit që komuniteti thith është ndër më të dobtit në nivel kombëtar. Ambientalistët e rendisin dy si faktorët më kryesorë për gjejës të ndotjes së ajrit, trafiku në makinave dhe ndërtimet. Situata bëhet akoma më ndërlikuar kur këto ndërtime kryhen në dëm të sipërfaqeve të gjelbra, siç ka ndodhur rëndom në Durrës. Cilësia e ajrit në territorin urban të Durrësit është një problem i mprehtë, sa mjedisor, aq edhe social. Si pas specialistëve të mjedisit, ndotja ajrit në Durrës llogaritet mbi normativen e lejuar nga Organizata Botërore e Shëndetit dhe disa herë përtej normës e lejuar nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë në të gjithë botën numërohen një numër i madh vdekjesh për shkak të ndotjes së ajrit. Në raportin e Organizatës Botërore të Shëndetit për vitin e kaluar, rreth 7 milion njerëz kanë humbur jetën vetëm nga ajri i ndotur. Ndër të tjera në raport thuhet se një në çdo 8 vdekje lidhen me ajrin e ndotur, duke e bërë atë rrezikun më të madh të botës për shëndetin nga degradimi mjedisor. Gjithashtu bëhet thirrje për masa më të forta për të mbrojtur ajrin, kryesisht në vendet në zhvillim.
Për fat të keq në Durrës dhe në vendin tonë mungojnë statistikat dhe studimet shkencore të përditësuara të cilat të japin një raport dëshmërie që të ketë lidhje të drejtë për drejtë apo të tërthort me ajrin që ne thithim. Nga studimet e disa viteve më parë është fakti provuar se në Shqipëri ndotja e makinave shkakton çdo vit 500 raste të reja me sëmundje kancerogjene në aparatin e frymëmarrjes. Impakti që trafiku ka në cilësinë e ajrit urban është thelbësor. Në rrugët e qytetit të Durrësit, ashtu sikurse edhe në qendrat e tjera të mëdha urbane të vendit tonë, trafiku i automjeteve është përgjegjësi kryesor për shumëfishimin e sasisë së dioksidit të karbonit, të dioksidit të azotit, monoksidit të karbonit e benzenit, gazra këta shumë të dëmshëm për njerëzit e të gjithë gjallësat e tjera. Porti i Durrësit, nyja kryesore lidhjes së ekonomisë sonë me botën ditët e fundit, ka pritur një numër anijesh të tonazhit të rënd, ku disa prej të cilave kanë sjellë kontener, ndërsa të tjera do të ngarkohen me mallra të ndryshme drejt të tregjeve të rajonit. Në port është ankoruar edhe një anije kineze që lundron me flamur panamez, është duke u ngarkuar me 25.000 ton klinker, lënd e parë për prodhimin e çimentos. Që nga fillimi i këtij viti kjo është anija e katërt me kapacitet mbi 16.000 ton që ankorohet në portin Durrësit. Në kalatat e portit të Durrësit aktualisht po përpunohen 5 anije tregtare të tonazhit të ndryshëm. Janë 2 anije që po shkarkojnë 520 kontener, ndërsa në 3 të tjerat po përpunohen 36.380 ton mallra gjithsej. Sipas burimeve të dispeçerisë portuale, në kalatën 11 që prej 2 ditësh, një anije me flamur korean po ngarkon 25.000 ton klinker. Lënd e parë për prodhimin e çimentos, e cila pas Durrësit ka destinacion portet e Egjiptit. Që nga fillimi i vitit, kjo është anije e katërt me kapacitet mbi 16.000 tonë që ngarkohet me klinker prodhim vendi në portin e Durrësit. Në kalatën 10 nga anija Brightway, po shkarkohen 11.000 tonë qymyr që kanë mbritur nga portet e Rusisë me destinacion një nga fabrikat e çimentos në Fushkruj. Plerat kimike për bujësin, përkatësisht 2.380 tonë superfosfat, po shkarkohen nga anija Roger e ankoruar në kalatën 1. Ndërkaq mësohet se në 48 orët e ardhshme priten edhe 4 anije të tjera tregtare, 2 prej të cilave me 277 kontener gjithsej dhe 2 të tjerat përkatësisht me 5.200 ton krip dhe 3.300 ton skrap. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur sot rryezën për autonominë vendore, ku të pranishëm ishin krerët e njësive të qeverisjes vendore të vendit. Në këtë takim Basha ka thënë se synimi duhet jetë një dhe i qartë dhe duhet të kërkojë që pushteti vendor të bëhet më demokratik. Sipas kreut të Partisë Demokratike, decentralizimi duhet patjetër të sjellë edhe zgjerimin e kompetencave të vendorëve. Ndërkohë, duke folur për hartën e re territoriale, Basha tha se harta territoriale Rama Meta është një hartë pazaresh, e cila nuk mori parasysh asnjë prej propozimeve të opozitës. Nuk është hartë qytetarësh. Nuk zgjidh asnjë nga problemet që shtruan përzgjedhje. Një lojë kungulleshkash, që nisi e përfundoi me interesat politike në mendje dhe me shkelmimin e interesit qytetar. Presim Komisionin Qendror i Zgjedhjeve të vazhdojë procesin e vlerësimit për referendumet që kanë kërkuar 70.000 bashkëqytetarë në 125 njësi vendore. Por dua ta bëj fare të qartë se 21 qershori është për ne jo vetëm dita zgjedhjeve vendore, por edhe dita një referendumi të madh popullor kundër hartës dhe asaj që përfaqëson harta, për buzjes dhe braktisjes interesit qytetar, interesit vetjak politik mbi gjithçka, politikës në stratosferë dhe problemeve në tokë që nuk i sheh dot. Nuk i dëgjon dot, nuk i ndjek dot dhe nuk ju jep dot zgjidhje. Megjithatë, tema e diskutimit sot ka të bëjë me diçka tjetër. Ka të bëjë me faktin se kaq e pafytyrë e pandjeshme është kjo përqasje ndaj interesit qytetar, saqë nuk bëhet as përpjekja më e vogël për ta maskuar procesin. Për të dhënë të paktën ndjesinë se, okay, hartën e bëm, po hajde të flasim dhe për kompetencat tani. Jo. Hartën e bëm, për kompetencat do flasim pas një viti. Prit gomar të mbi barë. Prit qytetar. Bëjmë njerëz zgjedhjet, shohim se këto kapi
partia ime e këto kapi partia jote, pastaj shofim se çka kompetenca që ju japin. Se në thelb është interesi politik, në thelb është agenda politike. Në thelb është kjo ndasje të mërshme midis Shqipërisë, së politikës e të pushtetit në veçanti dhe realitetit qytetarëve. Dhe kanë sjellë një ligj të turpshëm, amendime të turpshme në kuvent. Ja asgjë nuk zgjidhin. E kanë bërë këtë pasi janë kujdesur që të thithin deri në pikën e fundit çdo kompetencë ligjore të pushtetit vendor. T'ia lidhin duart mirë pushtetarëve të djathtë mbajt. Mos i lënë dot bëjnë as buxhet. E aty ku kanë qenë gjendje ta bëjnë buxhetin, ti nxjerrin 100 bishta që mos ta ekzekutojnë aty. Apo aty ku projekte madhore janë në ekzekutim, siç është rasti i Tiranës, të veprojnë jo vetëm kundërshtim me ligjin, po si bandit, edhe në kundërshtim me vendimet e gjykatave për t'i bllokuar këto projekte. Ky është koncepti i konkurrencës së pushtetarëve qendror. Bën bashkia investime për bulevardin e ri dhe lumen e Tiranës, mazallase do të bëjnë këta unazën, që të konkurrojnë tonë, ju bët këtë, ne bëjmë unazën. Jo, blokon bulevardin. Se kanë mendin të bëjnë golin e tyre, kanë mendin të presin këmbët kundërshtarit. E kur ndodhë kjo në mes të Shqipërisë, këtu ku janë sytë dhe veshët e medjave, institucionet ndërkombëtare, merre me mend se ç'bëjmë në qendrat e tjera të pushtetit vendor në Shqipëri. Rezultati është kaos dhe amulli totale. Rezultati është frenim deri në vdekje klinike të shërbimeve bazike ndaj qytetarit. Derisa dalin disa për përfaqësuesve politik dhe thonë, bile unë them ta bëjmë Shqipërinë një bashki të gjithën. Si që tha gjushi dashur i Edit para së ditës në televizor. Ta i bëjmë një mërjahu që ne duhen gjithë të bashki e komuna. Se në fund pastaj vjen dhe banalizimi primitiv. S'ta duhet pushteti vendor. Në fakt s'ta duhet as parlamenti. Jam i sigurt që po ta hedhim votë, kë doni më shumë? Të eliminoni parlamentin apo pushtetin vendor, rezultati do ishte interesant. Po qeveria për çana duhet? Po policia, po gjykatat për çana duhet? A na duhen kur jemi në pushtet, kur i kemi ne? Po s'na duhen kur ndajmë ta kompetenca. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Diti ka dhënë sot dhënat e para në lidhje me tre shpërthimet me lëndë plasëse që ndodhën një ditë më parë në Tiranë. Gjatë konferencës për shtyp, Diti ka bërë me dije turinë e timeve për ngjarjet e ndodhura ku ka theksuar bashkëpunimin me prokurorinë e krimeve të rënda, teksa ka bërë të ditur se autorët e këtyre ngjarjeve do të zbulohen dhe do të vijnë para drejtësisë. Diti deklaroi edhe se hetimet janë drejtuar edhe ndaj atyre që armatosin dorën e kriminalëve. Në lidhje me ngjarjet e mësipërme, kanë filluar hetimet intensive nga policia e shtetit në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e krimeve të rënda, duke kryer një numër të madh veprimesh procedurale, ndër të tjera si shoqërim dhe pyetje të dëshmitarëve dhe personave që kanë dieni për rrethana të ngjarjes, persona të dyshuar, kyrje dhe marrje e pamjeve të kamerave filmike, ekzaminime të provave materiale të grumbulluar në vend ngjarje dhe veprimeve të tjera me interes në hetim. Ngjarje të tilla kriminale, të cilat synojnë të krijojnë klimën e pasigurisë dhe të mungesës së autoritetit shtetit të kualifikuara si akte të pastra terroriste, tregojnë rritjen e agresivitetit të grupeve të krimit organizuar, të strukturave mafioze kriminale, fjet e të cilave kanë depurtuar në strukturat e ndryshme të organizimit shoqërisë shqiptare. Për shkak se fusha e lojës tyre po ngushtohet vazhdimisht, ata janë të interesuar të kryojnë situata destabiliteti sa herë që organet e zbatimit ligjit apo strukturat e shtetit nuk janë pjesë e lojës tyre. Kujtoni Falkonën dhe Borsalinën. Por tashmë kjo nuk është më punë personash dhe mund zgjidhet duke hequr persona. Kjo është një frymë ndërgjegjësimi për zbatimin e ligjit
që po futet në polici dhe në gjithë strukturat ligjzbatuese, pasi janë vetë njerëzit që e kërkojnë. Vitet e kaosit për shqiptarët kanë marrë fund. Hetimet tona janë orientuar jo vetëm drejt autorëve të mundshëm të këtyre akteve, por edhe për të zbuluar kush armatos dorën kriminale që ngrihet kundër njerëzve apo familjarëve të tyre të atyre që luftojnë krimin. Kush e ushqen urrejtjen ndaj ligjit dhe institucioneve që përfaqësojnë atë. Policia e shtetit edhe njëherë thekson se është e vendosur në luftën e saj kundër krimit dhe sidomos kundër akteve të tilla terroriste që synojnë të ngjallin panik të qytetarët dhe njëkohësisht garanton se do të zbulojë autorët dhe do i çojë ata para drejtësisë. Vjedhja një transformatori ka lënë pa drita gjithë fshatin Klos Katun në bashkinë e Klosit. Banorët e fshatit kanë kujtuar se atyre u është ndërprerë furnizimi për shkak të ndonjë defekti në rrjet dhe vetëm në mëngjes e kanë kuptuar se ç'kishte ndodhur në të vërtetë. Ata kanë tashmë më shumë se 24 orë pa drita, pasi edhe punonjësit e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike nuk janë dukur për të riparuar dëmin. Banorët e fshatit Klos Katun në bashkinë Klos që prej mbrëmjes së djeshme janë pa energji elektrike, arsyeja nuk është moti i keq apo ndërprerja për shkak të debis, por që persona ende të pa identifikuar kanë dëmtuar transformatorin e fshatit në fjalë. Banorët e zonës bëjnë me dije se mbrëmjen e djeshme disa herë është provuar stakimi dhe takimi i transformatorit, por askush nuk e ka besuar se ai po vijej nga hajdutët. Vetëm pasi energjia nuk është rikthyer edhe mëngjesin e sotëm, atëherë banorët kanë vënë re dëmtimin që i është bërë gabinës dhe çmontimit të transformatorit. Menjëherë është lajmëruar policia e Matit, e cila ka mbërritur në vëngjarje. Blut e Matit kanë marrë dëshmitë e banorëve të zonës dhe kanë nisur hetimet për gjetjen e autorëve. Paraprakisht mendohet që vjedhja të jetë kryer për shitje të pjesëve metalike për skrap. Kabinat elektrike kanë rënë shpesh edhe herë të tjera prej vjedhjes në këtë zonë. Në qarkun e Elbasanit, sipas të dhënave të drejtorisë arsimore rajonale, asnjë mësues nuk rezulton debitor ndaj operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike. Para pakosh, përmes një direktive të veçantë, qeveria vendosi largimin nga punat të gjithë punonjësve në institucionet buxhetore, të cilët rezultojnë me faturat energjisë elektrike të papaguara. Nisur nga kjo, mësuesit e qarkut të Elbasanit janë detyruar të dorëzojnë pranë drejtorisë arsimore rajonale dokumentat e nevojshme për të vërtetuar faktin se ata nuk janë debitor. Mësueset në rrethin e Elbasanit nuk rezultojnë debitor ndaj OSHE-s. Jonida Cungu, drejtore e Dare Elbasan, shpreh se 2600 mësuesit të punësuar kanë dorëzuar në drejtorinë rajonale librezat e lëvizjes të faturave të energjisë elektrike. Cungu sqaron se pas verifikimit të kryer tek OSHE, ka rezultuar se asnjë mësues nuk është debitor ndaj kësaj kompanie. Neve fillimisht konstatuam me fillimin e aksionet për sistemimin e debive ndaj OSHE-s, fillimisht konstatuam që kishim debitor, punonjës mësimor debitor. Kuptohet që me marrveshje me OSHE-n ato lidhen akt marrveshjet përkatëse ose shlyen gjitha detyrimet e veta dhe momentalisht neve nuk kemi punonjës mësimor të cilët janë debitor ndaj OSHE-s. Pra në drejtorisë arsimore ato kanë paraqitur kontratat e likuiduara ose akt marrveshjet e lidhura duke mbajtur neve këtu në një dosje të veçantë të gjithë dokumentat përkatëse të cilët vërtetojnë se ato nuk janë debitor. Flasim vetëm për punonjësit mësimor. Edhe në zyrat arsimore të rrethëve Librazhd Gram Shpeqin, nuk figurojnë mësues debitor ndaj OSHE-s. Një fakt të tillë e vërtetojnë edhe vetë drejtuesit e OSHE-s në këto rrethe. Depistimi falas i popullatës për sëmundjen e kancerit të gjirit ka nisur nga qyteti i Gjirokastrës përmes instalimit të një laboratori mamografie të lëvizshëm. Instituti i Shëndetit Publik është pajisur me dy laborator të tillë të lëvizshëm, të cilët do të udhëtojnë në zona të ndryshme të vendit, duke ofruar falas kryerjen e këtij kontrolli për gratë mbi moshën 40 vjeç. Drejtoria e Shëndetit Publik ka nisur punën ditën e sotme në qytetin e Gjirokastrës në shërbim të Shëndetit të gruas, duke vënë në dispozicion një nga dy mamografitë të cilat janë blerë nga Ministria e Shëndetësisë për të ardhur në ndihmë kujdesit të Shëndetit të gruas.
Nisma e këtij shërbimi ka filluar nga jugu dhe pikërisht me qytetin ton. Mbi këtë nisme, zonja Majlinda Unia, nga zyra e drejtorisë së shëndetit publik, ju bën apel të gjitha grave mbi 40 vjeç, të cilat janë dhe më të rrezikuara nga kjo sëmundje, të kryejnë këtë vizitë mjaft të rëndësishme. Sot në ambientin e drejtorisë së shëndetit publik dhe pikërisht në godinën e higjienës dhe të epidemiologjisë, ka filluar depistimi për sëmundjen e kancerit të gjirit. Ky lloj depistimi do të kryhet përmes mamografisë. Atëherë gjejmë në vend të bujthirje të gjitha femrave të moshës 40 deri 65 vjeç që të aplikojnë këtë lloj ekzaminimi për të parë gjendjen e tyre shëndetësore. Ky depistim do të vazhdojë për rreth një javë dhe është palas. Shërbimi ofrohet palas për femrat mbi 40 vjeç, të cilat janë më të rrezikuara. Këtu përfshihen ato të cilat kanë një trashëgimi familjare apo edhe gratë që janë obeze. Tregojnë ekspertët, depistimi i popullatës për kancerin e gjirit ka sjellë edhe mjaft probleme të tjera. Eksperti i Institutit të Shëndetit Publik sqaron se kjo ka rritur nevojën për mjek dhe specialist dhe teknologji të sofistikuara, pikërisht për shkak të numrit të madh të grave të dyshuara si të prekura. Por rritet nevoja për radiolog të kualifikuar e deri për kirurg të specializuar që do të merren me operacionet. Jemi në një fazë ku gjërat po shkojnë mirë, por po rritet stresi për sistemin shëndetësor, i cili shumë shpejt duhet adaptohet me ndryshimin e situatës. Janë bërë ndryshime, por ka nevojë për shumë më tepër. Na mungojnë njerëzit e kualifikuar, përfundon shefi i epidemiologjisë së IHP-s Alban Ylli. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Ndonse cilësia e madhrave që shiten në tregjet ambulante nuk është shumë e mirë, njerëzit kanë nisur t'i frekuentojnë ato gjithnjë më tepër. Tani në kushtet e krizës ekonomike nuk është më cilësia, por çmimi faktori kryesor në vendimin për të bler artikujt që nevojiten. Çmimi më i lartë është zakonisht 5 euro për një artikull, por shumica e tyre kushtojnë nga 2 deri në 3 euro. E këtu mund të gjesh gjithçka, nga veshjet e llojeve të ndryshme tek artikujt industrial të përdorimit të përditshëm. Cilësia e këtyre mallrave nuk është më e mirë e mundshme, por çmimet janë aq të ulta sa të bëjnë të harrosh cilësinë. Ky treg në këtë lagje të qytetit të Barit në Itali hapet vetëm të njëjtën, pasi ditët e tjera ai udhton në të tjera lagje. E njerëzit e presin ditën e njëjtë për t'i blerë në treg sendet që kanë nevojë. Tregjet ambulante në qytetin e Barit nuk kanë qenë kurrë më të frekuentuara se sa sot. E këtu kriza ekonomike ka luajtur rolin kryesor. Tashmë njerëzit i bëjnë shumë më shkurt llogarit. Ata nuk lodhen duke shkuar dyqan me dyqan, apo duke kontrolluar këtë apo atë markë të një produkti të caktuar. Tani për ata gjëja më e rëndësishme janë paratë, të cilat i kanë gjithnjë me pakicë. Kriza ka sjellë këtë pasojë që duke shtrënguar buxhetet familjare ka prekur edhe mënyrën se si ata bëjnë pazar. Nuk është më produkti ai që vendos, është çmimi. Nuk është më cilësia apo bukuria, por është përdorëshmëria e ti. Këtë gjë e thonë edhe vetë tregtarët, të cilët kanë filluar të shesin gjithnjë më tepër. E thonë edhe blerësit, të cilët, qoftë edhe për një euro më pak, presin ditën kur në lagjen e tyre do të hapet tregu. E gjasat janë që frekuentimi i tregjeve do të jetë i lartë edhe për mjaft kohë. Ndërkohë që në Minsk të Bielorusisë palët pritet të takohen për të arritur një marrëveshje për zgjidhjen paqësore të konfliktit, në rajonet lindore të Ukrainës përplasjet e armatosura nuk kanë të ndalur. Forcat ushtarake të Kievit kanë vijuar shkëmbimet e zjarrit me rebelët separatistë prorus duke shtuar në këtë mënyrë edhe numrin e viktimave. Dita e mërkurë, siç ishte dhe parashikuar, do të mbledhë në një takim vendimtar në Minsk të Bielorusisë për të siguruar paqen në Ukrainë. Dita e mërkurë, siç edhe ishte parashikuar, do të mbledhë në një takim vendimtar në Minsk të Bielorusisë për të siguruar paqen në Ukrainë, kancelarin gjermane Angela Merkel dhe presidentin francez François Hollande. Ata do të takohen me presidentin rus Vladimir Putin për t'i propozuar marrëveshjen që do të ndërpres luftimet e përgjakshme në lindje të vendit mes forcave qeveritare dhe rebelve separatist. Samiti në kryeqytetin Bielorus pritet të përqendrohet në arritjen e armpushimit, tërheqjen e artilerisë së rënd dhe krijimin e një zone të sigurt të demilitarizuar. Agjendat e palëve në bisedime janë të ndryshme dhe frika është e madhe se pas këtij takimi nuk do të arrihet një marrëveshje konkrete. Ukraina nga ana e saj kërkon rivendosjen e autoritetit të qeverisë qendrore në krajinat separatiste, por mund t'i garantoj më tepër të drejta vendore Donjeckut dhe Luhanskut.
Ajo kërkon gjithashtu çarmatosjen e forcave rebele të rreqen e trupave proruse, shkëmbim reciprok të burgosurve, ndërkaq nga ana tjetër rebelët prorus kërkojnë që Ukraina të njohë Republikat Popullore të shpallura në Donjetsk dhe Luhansk, jo çarmatim të forcave separatiste, amnesti për liderët separatist, por jo më pak kërkesa ka edhe Rusia, ajo kërkon garanci ligjore për të drejtat e popullsisë rusisht folse në lindje të Ukrainës, autonomi të plotë të Donjetskut dhe Luhanskut, duke krijuar sistem federativ, mos kthimin e Krimes në kontrol të Ukrainës, tërheqjen e trupave ukrainase nga zonat e luftimit, e ndërsa Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kërkojnë rivendosjen e integritetit territorial të Ukrainës. Sipas një njoftimi të Shtëpisë së Bardhë, Putin ka marrë edhe një telefonat nga presidenti amerikan Barack Obama, i cili mësohet ta ketë paralajmëruar që nëse nuk ndal veprimet agresive në Ukrainë, do të ketë pasoja të rënda për të. Megjithatë, në lindje të Ukrainës luftimet vazhdojnë, të mërkurën e shënuar edhe viktima e parë ditës, që në orët e para të mëngjesit, e ndërsa të martën 4 ushtar dhe 8 civil mbetën të vrarë nga një sulme raketa që vinin nga zonat nën kontrollin e rebelëve. Qeveria greke është vendosur për të negociuar formën e shlyerjes së borxhit pavarësisht qëndrimit të pandryshueshëm nga Bashkimi Evropian. Parlamenti grek ka miratuar një rezolutë duke i dhënë mbështetjen e nevojshme kryeministrit Tsipras, ndërkohë që ai ka bërë të ditur se do të kërkojë edhe burime të tjera financimi jashtë Bashkimit Evropian për të ndihmuar ekonominë e vendit të tij. Athina zyrtare ka deklaruar se do të kërkojë ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Rusisë apo Kinës në rast se nuk gjen gjuhën e përbashkët me Bashkimin Evropian për çështjen e borxhit, ka bërë me dije ministri grek i mbrojtjes Panos Kamenos. Këto komente alati kryeministrit Tsipras i bëri në një program televiziv ku tha se vendi është i detyruar të ketë një plan rezerv për këtë çështje. Palët do të përpiqen të gjenë gjuhën e përbashkët të mërkurën në mbledhjen e ministrave të financave të eurozonës, ku ai grek Janis Varoufakis do të paraqesë planin grek për çështjen e borxhit. Ajo që Athina ka si qëllim është arritja një marrëveshje lidhse me AFA deri më 31 gusht të këtij viti, ku do të përfshihen 70% e reformave ekzistuese, ndërsa 30% e masave të konsideruara toksike për shoqërinë nga radikalët e majtë të zvendçohen me 10 reforma të reja. Ky mendohet që do të jetë propozimi i Greqisë për partnerët evropian dhe nëse refuzohet edhe ky nga Athina, aleati Syrizas në qeveri paralajmëroi planin B. Gjithashtu Kamenas, njëkohësisht kryetari i grekëve të pavarur në koalicion me Syrizan, tha se nëse nuk arrihet një marrëveshje me partnerët evropian, Greqia do të shtrijë dorën e ndihmës diku tjetër, duke përmendur kështu Shtetet e Bashkuara, Rusinë dhe Kinën si huadhënës potencial. Ne duam një marrëveshje, por nëse nuk ka një të tillë, nëse Gjermania qëndron e ngurtë dhe dëshiron të përçajë Europën, atëherë do të detyrohemi të shkojmë tek plani B, duke kërkuar burime të tjera financimi nga vende të tjera. Në rastin më të mirë mund të jenë Shtetet e Bashkuara, mund të jetë Rusia, Kina apo edhe ndonjë vend tjetër, deklaroi Kamenos. Muaj i shkurt do të jetë një muaj përcaktues, ai takon marrëdhënies së Greqisë dhe huadhënësve të saj. Agjenda do të nisë me takimin e ministrave të financave më 11 shkurt, një ditë më vonë takon udhëheqësit e BE-s në Bruksel dhe në 28 shkurt përfundon programi aktual i kreditimit dhe deri në fund të muajit mars Athinës do të nevojitet rreth 4.3 miliard euro. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.